Disa shkencëtarë në botë bëjnë paralajmërimin e frikshëm për të ardhmen. Ata thonë se pandemitë do të jenë më të shpeshta, më vdekjeprurëse dhe me përhapje më të shpejtë. Për të gjithë këtë ka një shkaktar, njeriu. Ekziston një specie e vetme që është përgjegjëse për pandeminë COVID-19. Ashtu si me krizat e klimës dhe biodiversitetit, pandemitë e fundit janë një pasojë drejt për drejtë e veprimtarisë njerëzore. Sëmundjet si COVID-19 janë shkaktuar nga mikroorganizmat që infektojnë trupin ton. Me më shumë se 70% të gjitha sëmundjeve që shfaqen, prekin njerëzit që kanë lidhje me jetën e egër dhe kafshët shtëpiake. Në të ardhmen duket se do të kemi disa pandemi të tjera, të cilat do të përhapen më shpejt, do të kenë ndikim më të madh ekonomik dhe do të vrasin më shumë njerëz, nëse nuk jemi jashtëzakonisht të kujdesshëm në lidhje me veprimet që bëjmë sot. Së pari, ne duhet të sigurojmë forcimin dhe zbatimin e rregulloreve. Mund të jetë arsyeshme politikisht që në këtë kohë të qartësojmë standardet mjedisore dhe të mbështesim industri të tilla si bujqësia intensive, transporti në distanca të gjata, siç janë linjat ajrore, dhe sektorët e energjisë të varur nga karburantet fosile. Së dyti, ne duhet të përdorim një qasje në të gjitha nivelet e vendimarrjes, nga globale në ato më lokale, duke njohur ndërlidhjet komplekse midis shëndetit të njerëzve, kafshëve, bimve dhe mjedisit tonë të përbashkët. Së treti, duhet të mobilizojmë financat ndërkombëtare për ndërtimin e kapaciteteve shëndetësore në pikat emergjente të sëmundjeve, siç janë klinikat, programet e mbikëqyrjes e të tjerë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.